këtë studio të zbukuruar nisim këndshëm bisedën. Edhe meqense lulet na e ka sjell Elvira, të doja që edhe bisedën ta nisim po me Elvirën. Nëse mund kemi një përshkrim të shkurtër për lulet që janë këtu dhe a janë ato që rezistojnë edhe në stilin e verës? Atëherë, lulet që kam sjell janë lule që janë dhe të ambientit të brendshëm edhe të ambientit të jashtëm, duke nisur nga orkideja që është më e njohura për të gjithë ne, që është një lule e ambientit të brendshëm. Anthurium është lulja tjetër me në formë që ka lulen e kuqe në formë zemri që është aty poshtë, që janë të dyja për ambient të brendshëm, janë të dyja lule që duan dritë, duan vendosur në pozicione që të ketë sa më shumë dritë, jo diell. Kur flasin gjithmonë për lulet e ambientit të brendshëm, se shumica e ngatërrojnë thotë a do diell, kur themi brenda nuk do diell, do dritë, janë lule, të gjitha lulet që çelin lule, duan dritë mjaftueshëm, por në mënyrë indirekte, jo ti bjerë dielli direkt, se nëse i bie dielli, i dëmton, mund të shkaktoj djegje tek gjethet, njolla kafe tek gjethet, që nuk i bën mirë. Prandaj mirë është që të ketë sa më shumë dritë, po të jetë jo direkt e ekspozuar, domethënë bazë xhamit. Pra, fix. Jo. Jo, të vi drita nga jashtë, ketë një në dritë të butë në mënyrë indirekte, do më thënë tjetë pozicioni indriquar me pak fjalë, atje ku do ri. Jo në një kënd të shtëpis, ku ne nuk e kemi aq shumë të ndriquar, Elvira, nuk jenë dritë nga jashtë. Njerëzit mund të kenë shtëpin që nuk është se kanë shumë të ndriquar gjatë ditës. Atëherë do të marrin lule, do të marrin lule që durojnë në këto ambiente, në këto pozicione që janë më pak të ndriquara. Ka dhe lule duke u nisur, ka disa lloje lulesh dhe në përgjithësi janë lule që nuk çeli lule, ato që mund t'i vendosim në pozicione më pak të ndriçuara, domethënë që nuk janë aq afër dritares, se flasim kur themi për dritë, se normalisht ambientet ku ne jetojmë kanë dritën elektrike, por nuk flasim për këtë lloj drite, flasim për dritë natyrale që vjen nga jashtë. Po, ta theksojmë. Kështu që mund të gjejmë lule që janë me gjethe jeshile, dekorative dhe që nuk çeli lule dhe që rezistojnë dhe nuk e kanë problem këtë ndriçim kaq të bollshëm dhe që nuk prishen, domethënë. Se për shembull anthurium që po them unë që është aty me gjethet e jeshile dhe me atë lule në formë zemre të kuqe, është një lule nëse ne do ta vendosim në një ambient jo të ndriçuar, nuk është se do na prishet si lule, thjesht nuk do na çeli lulen e kuqe, ose dhe kur e nxjerr atë lulen e nxjerr në ngjyrë jeshile nga mungesa e dritës. Atëherë nuk pra, e kuptohet kollaj kur është mungesa e dritës. Po, dhe më edhe spatifilium është një tjetër lule. Edhe se tani u kujtova që kam një të tillë që ka lule në bar. Po. Dhe që e çel jeshil. Jeshile. Po, është nga mungesa e dritës, atë po them. Pra kjo është arsyeja që lulet që çelin lule, nëse ne do t'i vendosim në një pozicion që nuk ka dritë, nuk e se do na prishen si lule, sepse në përgjithësi, sidomos lulet janë të ambientit të brendshëm, janë lule shumë vjeçare, nuk janë lule sezonale. Rrojnë disa vite. Vetëm duke i bërë ne për kujdesin e duhur dhe duke i vendosur në pozicionin që ato duan, atëherë do të kenë një djatësi më të gjatë dhe do të jenë më të bukura dhe më të lulëzuara nëse janë me lule. Nëse do i vendosim gabimisht në një pozicion më pak të ndriçuar, siç e tham, nuk është se lulja do na prishet, thjesht do nxjerri vetëm gjethe jeshile dhe nuk do na çeli lule, se ka plot herë që vin klientë dhe thonë, e kam spatifilium në atë lulen me gjethe në jeshile si shpatë dhe që nxjerr atë zambakun e bardh, e kam në shtëpi, thot, dhe nuk më çel lule, ose dhe kur e nxjerr lulen e nxjerr jeshile. Kjo është për efekt të mos ndriçimit. Kanë gabimet më të shpesa që bëjnë njerëzit kësaj përket kujdesit të luleve. Po, sepse nuk kanë informacionin e dur, nuk dinë se ku ta vendosin, ose shumica e marrin një lule thjesht sepse i pëlqen ajo si lule dhe pa e ditur se ku do ta vendosin, ose thot unë do marr këtë se kjo më pëlqen, se më ka ngel një cep bosh, por nuk është lulja që ne të plotësojmë cepin. Lulja do atje ku do lulja, do kushtet e veta që të rritet, zhvillohet dhe të jetë bukur. Prandaj duhet të pyesim në momentin që ne do marrim një lule, çfarë kushtesh do kjo lule? Ose un kam këtë ambient që dua të vendos një lule, në mënyrë që ne që kemi informacion e dur, të shpjegojmë dhe të orientojmë atje ku duhet, që të marrësh lulen e përshtatshme. Pyesim pak dhe arkitekten Anën, si bëhet le të themi arredimi i shtëpisë me anë të luleve dhe cilat janë pyetjet më të shpeshta që bëjnë kur të drejtohen njerëzit për të pyetur le të themi për marrë informacion sa i përket luleve në shtëpi. Shikosh. Luleve, por edhe pemve kam parë tani. Po. Ndonjë ullin, ndonjë limon të vogël që nuk rritet shumë, nështë jam e gabuar. Se unë gjithmonë këtë bisede nis me një historik pak të vogël, po flasim që në antikitet për kopshtet e varura të Babilonisë, të cilat kanë qenë të parat që sollën idenë e tarracave të gjelbruara. Një koncept i cili ishte nga 5 pikat e para të arkitekturës moderne të Corbusier-s në 31-shin. Ironikisht, në para një jave kam qenë tek Villa Savoia në Paris, kështu që e preka nga afër rëndësinë që ka ky koncept. Dhe në diku nga vitet 70 u rifut koncepti i dizajnit biofilik, që do të thotë natyra futet brenda në interior design.
Kështu që jemi para një fakti që the world has a new order. So this order has become necessary. Që do të thotë? Ne duhet se zbën të përqafojmë pjesën e bimësis, pjesën e gjelbrimit, sepse unë gjithmonë bëj një pytje. Mendoni një qytet pa gjelbrim, të meret fryma, nuk oksigenohet si qytet, po e një taj gjë ndodhe me apsiren e brëndshme në mikroelement. Ajo që unë dakorcojmë shumë e Elvirën, është sepse është një koncept shumë i gabuar që gjejmë një cep bosh dhe e mbushim me bim. Nuk funksionon kështu. Bima ka një protokoll, Bima ka një mirëmbajtje burokratike, po themi. Ne si arkitekt bëjmë një analizë qa orientimi ka shpia, qa kati e shpia, qfar lartësie ka hapsira. Të gjitha këto ndikojnë automatikisht në jetëgjatësinë dhe në mbarvajtjen e bimës. Dakorcohem me Elvirën, sepse është dhe një ndër këshillat që unë jap shpesh, në momentin që nuk kemi dritë natyrale, ajo që ne bëjmë punojmë me halogjenet, punojmë me gjethet që rrinë gjatë gjithë kohës jeshile, punojmë me kaktuset, punojmë me bim apo lule që nuk kanë nevojë për shumë mirëmbajtje. Sepse një ndër gjërat më tipike të klientëve që unë has, është o bobo nuk di të merre me lulet. O bobo mua më thahen, nuk di t'i vadis, harroj, dhe me thënë, më korrigjone se jam gabim. Ja, ashtu, është e vërtet. Dhe në janë ca fjalë kyçe që ne i dëgjojmë shpesh. Dëshira është madhe, por... Unë do të pyesja se për këtë redimi, se më përgjithësi njërzit i vendosin në balkon. Le themi, po pjesa shtëpisë, ajo është shumë e rëndësishme, ti the që një shtëpi pa lule... Nuk oksigjenohet. Nuk oksigjenohet. Po, si mund të arredojmë, le themi, përveç se hapsirës në balkon, që okej, të gjithë e kanë, e din tashmë dhe i vendosin kryesisht në këtë hapsirë, po brënda shtëpisë, se si mund t'i kombinojmë. Dhe sa rëndësishme është i kemi po në ambjent e shtëpisë brënda. Është shumë e rëndësishme. Ne... Në fazën e fundit të arredimit, dhe me thënë ne projektojmë, arredojmë, stilizojmë. Pjesa e bimës është pikërisht e faza e fundit, që do të thotë është ai kapaku i fundit, apo nëse do bëja një analogji me make-upin, është buskuqi. Dhe ka jashtëzakonisht shumë rëndësi. Jo vetëm bima si lloj bime, por edhe vazoja. Që do të thotë, ne në interior mund të lëvizim si me shumë lojshmërin e gjethes, e lules që qelë, por edhe me kontenitorin në të cilin ne e vendosim. Qoftë kjo në lartësi, qoftë në volumetri të gjës. Mund të bëjmë kompozime, mund të kemi studiuar pak në sensi qelë kjo lules, sepse ka një ngjyrë. Ajo ngjyra në interior design automatikisht si e një impact. Që është një reflektim gjyre. Do të përshtasim edhe një gjyre në lulleve të një në arredimin. Exakt, pra ndaj edhe është profesionisti që unë personalisht këshilla parë që japë, është që lutën bëni mik një lulle shitës. Sepse të ndimon pa funësish, unë kam dy kra në lidhje me departamentin, sepse gjatë gjithë kohës më duhet të orientohem se gjithë situatë është shumë specifike. Dhe se Elvira ka miqë pa fund në këta aspekt. Po sepse bashkimi bën fuqinë, kështu që na duhet se zbën të... Jo, janë të gjera, se gjithë cili është në postin e vetë, në detyrën e vetë, do me thënë gjera informacionet ose një uri që mund të kemë unë, nuk mund në si ketë anë, ose e kështu me radhë, dhe plotësojmë njëri tjetrin. Dhe është gjithë shumë e mirë që të marësh dhe një uri nga të gjithë, dhe plotësosh atë që duhet për mos të bërë gabimin që... Pastaj sjell në prishjen e lulës, se nuk flasim për lulet e vogla, ka dhe lulet të mëdha që nuk mund t'i sjellim këtu në studio, që janë për ambientet të mëdha, për hapësira të mëdhaja, ana mund ta di më mirë këtë, që ka plot klientë që e kërkojnë sepse detyrimisht në shtëpitë e vogla, në ambientet e vogla, do marrim një lule që të jetë e vogël, sepse nëse ti e ke ambientin aq të ngarkuar me mobilje, me gjërat e tjera dhe nuk ke mundësi, nuk ke se si ta marrësh sepse i merr frymën asaj lule së madhe. Ajo do hapësirë, do ajër, do dritë, do kalosh, do ta prishësh, do t'i thyesh gjethen dhe është gjuna. Kështu që prandaj është ajo që tham që në fillim që çdo gjë do atë pozicionin e vet, hapësirën e vet dhe duhet të dim dhe të kemi informacionin e dur për çdo bim që marrim, se bimet këto janë bimet nga më të voglat, minimaliste që unë mund të kem sjell këtu. Ka mbansi shumë dhaja, duke filluar nga bonsai për shembull që është i vogël dhe ka mbansi shumë të mëdha të bonsaive të ndryshme. Duhet të dim ku ti vendosim. Nëse nuk ke hapësirë, merr një lule të vogël në mënyrë që mos ta prishësh. Nëse kemi hapësira, pastaj marrim edhe lule të mëdha dhe i vendosim në pozicionet që ato duan për t'i dhënë edhe tjetër pamje nga ana estetike shtëpisë, duke u ngritur dhe duke parë atë lule në ambient, është tjetër gjë, merr një energji pozitive, lulet kanë atë vetin që të japin një energji të brendshme dhe japim edhe marrim energji
alergji nga lulet. Dhe është mirë, do më thënë që ta kemi këtë ndjesi. Ajo që tha edhe Ana për... Por e një merë Elvira nga lulet? Ajo është një gjë që unë nuk mund ta përshkruaj me fjalë, edhe madje janë paraqyer shumë herë për këtë që them, se e kam thënë në emisione të ndryshme që unë flas me lulet, edhe jo vetëm unë, po kam plot kliente që flasin me lulet. Edhe kur e kam thënë këtë, disa habite dhe thonë si mund të flasësh me lulet. Po, kur unë flas me lulet, nuk po them që po diskutoj e po bëj thashë theme për lagjet. Pra ta të ta sqaroj. Ishte një jetë dashuri. As nuk po bëj bash bisedim që po më përgjigjet lulja, se atëherë po do kishte një problem nëse lulja do përgjigje. Po thjesht unë ledhatoj në mënyrën time, domethënë duke u përkujdesur, kur i fshi gjethen që e pastroi nga pllurat, kur i heth ujin, kur e shikoj që kanë nxjerr një gonxhe të re, një feliz të ri, unë kënaqem edhe nga gëzimi im ajo përçohet tek lulja. Edhe lulja merr atë ndjesinë që unë kam, domethënë që jam e lumtur dhe e gëzuar që po çelet po lulëzon. Dëshirën, pasionin, kushtimin për të mirëmbajtur, sepse nuk e ke. Jo, është e vërtet, aty desha të dal. Ka pasur raste që kanë qenë në nebi, kanë ardhur në dyqan për të marr lule dhe kanë marr të njëjtën lule për shembull. Mamas, për shumë, lulja është rritur, është zbukuruar, është lulëzuar, ndërsa vajzës, i është tharë lulja, ose ka qenë shumë e vobekt, shumë e pa zhvilluar. Po pse, ja ta them unë, pyetja e parë që i kam bërë, po si e, ku e ke vendosur, do më thënë, duke pyetur gjërat me elementare, pozicionin ku e ke vendosur, për të ditur dhe unë se qa, si... ku është faj, do më thënë, çfarë ka munguar në këtë proces. E kur më thot, po ja shumë herë kam lënë edhe pa ujë, me thënë drejtën, se kam harruar, ose jo po, si jam kujdesur, ose vura atje dhe pas 2-3 ditë është kujtova që ta rregulloja. Tani më vjen keq, po është një gjë që do për kushtimin e vet. Ndërsa lulja tjetër që mamaja është për është mirë. Po, është kujdesur, e ka, po, e ka përgëdhelur, e ka se e ka pasion, e ka dashurinë e vet atë gjë. Lulja ka hecur shumë mirë dhe është zhvilluar. Kjo është me pak fjalë, domethënë sekreti, po. Ja të pyesim pak dhe Albin, se dhe Albi ka një pasion, le të themi, për të kujdesur dhe për të pasur sa më shumë lule bim, të ketë bim mjekësore. Po, ja. Dërgo pak kur ka nisur kjo dëshire jote dhe përkushtimi yt ndaj luleve bimve? Kjo ka ardhur. Dai, fleti Albi luleve? Mund thuash që nën telepatike mbase flasin, komunikojmë, po që është vërtet, gjithë faktorët klimaterik janë shumë të rëndësishëm dhe sidomos të arrish të mbash një lule në ambient të brëndshëm, është një sfidë sepse sido që të jetë bimët lulet janë të lindur e të rritur në natyrë dhe duke futur në ambient të brëndshëm, ulim nivelin e ajrimit dhe si rjedhoj, ka më shumë shanse që bima apo lule të smurët nga parazit, nga miza apo nga fungit të ndryshëm. Gjë që e bëjnë goxha sfiduese që ta përshtasësh në ambientin përkatës. Gjithsesi, unë personalisht jam fokusuar më shumë te bimët që rriten në natyrë, kam një pasion shumë të madh natyrën, e kam pasur që i vogël, e kam transmetuar nga prindrit. Që kur kanë qenë vegjër, një hapësirë toke që kemi pasur. I shohim edhe në foto, Albi, janë këto lule që ti i ke. Po, këto janë bim, kjo është agave parri, është një agave shumë e rrallë, nga malet e Meksikës. Kurse kjo është një lloj aloe. Aloe. Ku i gjen ti Albi këto lulet? Tani unë kam koleksionuar nga vende të rralla, bim të rralla mund të themi. Po. Atëherë unë kam koleksionuar nga vende të ndryshme të botës. Më pëlqejnë shumë sukulentët, pra ato që ne i quajmë gjuhë popullore mishtore. I kam marr kryesisht nga Amerika Latine ose nga Andet. Ndërsa një pjesë tjetër pasaj kam përshtatur nga Afrika e Jugut aloet kryesisht apo nga India, gadishtë dhe Arab. Ke shkuar vet i ke marr? Disa i ka marr vet, disa i ka marr nëpërmjet postës, disa nëpërmjet kemi grupe online, cilat marrin dhe çojnë bim të ralla, dhe i kam përshtatur zona në tokën cilën unë kultivoj dhe bim të ndryshme. Po pra, të duhet pyesja se ato të Amerikës Latine apo të vendeve të Afrikës që ti ke marr, e kemi njësoj në kushte klimaterike tokën dhe unë atyre? Pra, ato të përshtaten me ne? Po, mua më pëlqen shumë dhe pjesë arkitekturës peisazhit dhe gjithmonë para se të zgjedh një lule, përveç anës pamjes vizive, jam munduar dhe të shoh nevojat dhe kërkesat e cilës prej këtyre bimëve. Dhe i kam parë nëse përshtaten, ka një ndryshim të madh të dhënave që ti shef në një libër dhe atyre që janë realitet. Kështu që kam marrë një gamë të gjërë që mendoja që në libër përshtateshin, i kam parë në terren dhe kam kuptuar mënyrën dhe se si mund të përshtasim në arkitekturën e peisazhit këtu në Shqipëri. Dhe të gjitha ato bim që ne tashmë i kemi mbjellë në tokën tonë, të gjitha ato përshtaten edhe me klimën tonë dhe janë një potencial për të zhvilluar qofë dhe në kopshte dhe në hapësira të ndryshme
në formën e arkitekturës peisazhit. Një pjesë e madhe atyre përveç pamjes dekorative për ornamentale, kanë dhe vlera mjekësore, siç njihen aloet, apo janë dhe bananet, apo janë fishtet detit, që është opunte, një lloj kaktusi, cila ka dhe vlera mjekësore, po ashtu përdoret si frut. Ka shumë kaktuse tjera që janë frutore, gjithashtu tërheqin dhe një lloj bimësie për te tyra, apo një lloj atrakcioni dhe për zogjë dhe për gjallësat e tjera, që nuk kemi mësuar ta kemi zakonisht me bimët e zakonshme që përdorim në vendin tonë. Pra, shtëpia jote, ambienti ku rrit këtë lule, është si një ekosistem i vogël. Po, është një jo vetëm i luleve, por edhe i gjallësave të tjera. Po. Për shembull, kjo edhe nga që në Tiranë nuk ka mjaftueshëm hapësira gjelbërta, dhe aq më pak shumë lëshmëri, po duke pasur një shumë lëshmëri më shumë hapësira, gjithë papagajt e lagjës, nuk e di çfarë atisen, na vin vin tek ju. Vin tek ne. Është bërë edhe kopsht përveçse. Po, pastaj breshka i ri që janë banorët përhershëm, apo shumë habitati i tyre i preferuar, besoj tani më. Dhe unë dyshoja që tashmë në Tiranë ne mund të kishim i ri në mes Tiranës, ketër, gjërse i kam parë, po, gjërse i kam parë vet aty dhe tashmë ne jemi bërë një si kopshti vogël botanik, bashkë me zoologjik, që është përshtatë. Nga pak një pyll i vogël, e themi. Po, po. Po shëndërohet kështu me bime që ti kesë. Në fakt dhe me anë të fotove po i shikonim se shumë të radha, shumë të bukura në fakt, që besoj kanë nevoj për shumë për kujdesje nga ana juaj. Në fakt jo. Jo? Jam bimet, jo, jo pasi, jam bimet e tila. Bimet e tila kanë një, si të thuash, protokoll, në thonjë, dhe cili është shumë nevojshme të gjesh ambientin, të përshtatësh tokën dhe mikroklimën dhe në momentin që ti arrin të përshtatësh. Si e përshtat ti tokën dhe mikroklimën? Atëre, kjo për shembull ja këtyre bimëve që po i shikoj. Po, ka një formë pak kodrinore, toka mund të shohet që është gjysmë, është një dhe i lehtë me goxha gur në mënyrë që të filtrojë ujë. Ai pra, kaktus. Ja vendo, ti nuk i mbjell në tokën siç ka natyra. Jo. Pra, asnjëherë nuk ja përshtat, ja rregullon tokën, shton gur në këtë rast dhe të lehtë, po thoshë që përshtatesh me bimën. Po, për shembull ajo që ishte në foton e parshme, ishte një lloj kaktusi që reziston deri minus 5 gradë, në Tiranë nuk shkon rallëherë minus 8 gradë në ekstreme në dimër, kështu që nevojitet drejtohet nga jugu, gjithmonë të bllokuar pjesën e mbrapshme në mënyrë që të ndaloj erat e ftohta, erat që vijnë nga veriu dhe krijon një mikroklim nuk shkon në minus 4, minus 5 në zonë. Duke i dhënë një lartësi pak të madhe, bën që të drenazhojë më mirë dhe si pasojë kaktusi që nuk do shumë ujë, sidomos në dimër, nuk mban ujë. Gjithashtu është dhe i mbrojtur nga temperaturat e ftohta në atë rast. Dhe bimë të tjera që kërkojmë shumë ujë, atëherë ato i vëmë poshtë. Ti merresh vetëm të gjitha lulet? Po, merr vetëm. Në... Përveç të për studimin se ka kaq lule sa janë, mendoj se kjo do këtë orientim nga veriu, nga jugu, më duket shumë punë domethënë. Nuk ka shumë punë, po me atë që po tregon realisht duket që secila ka një punë në vetë, pak të manual, le të themi si ti rrisësh. Po, pra secila bim ka atë manual në vetë. Pa. Dhe po, prandaj ne kemi marr shkallë dhe kemi marr nga secili lloj, kemi provuar me vite dhe tani në momentin që shoh llojin, në momentin që shoh bimën, jam gjendje të përshtas se ku duhet, si duhet dhe pse duhet. Tani përderisa janë të ralla, mua më lind kurioziteti dhe të pyes, a janë dhe të shtrenjta? Po, janë shumë të shtrenjta, një pjesë aty janë shumë të shtrenjta, tashmë po ta llogarisësh investimin fillestar me atë që është bërë tani, është 10 fish dhe pavarësisht vlerës monetare, ajo më shumë është dhe një vlerë shpirtërore që momentin që një njeri apo... Kjo shumë i rrallë? Çfarë vlerë ka? Po, shumë i rrallë dhe këtu bile kjo është pak foto e vjetër, se kjo tani ka shkuar në një diametër rreth 80 cm dhe një lartësi rreth 60 cm. Dhe ky përdoret, ky nuk është nga ato agave të cilat përdoret për tekilen, e kemi dhe ato agave, po është një agave e cila njihet gjërësisht për pamjen e bukur, është ka një çmim botror për sa i përket pamjes, dhe rriten në lartësinë 3000 metra në Meksikë. Dhe unë gjë e parë që kam parë, gjërësa rritet në malet e Meksikës në 3000 metra, reziston shumë temperaturat e ftohta, reziston të bëjë minus 20 gradë, dëshiron drenazhin të mirë, sepse shiu nuk është i shpesht aty, dhe i kam dhënë një sipërfaqe apo një ambient të tillë këtu në Tiranë, gjë që ka funksionuar dhe tani nga një copë që kam marrë, janë bërë 10 copë të tilla. Ah, që në ka shumuar, po. Po. Me çmime nuk më thënë ndonjë shifër? Ja mund të themi shifër, kur e kam marrë në fillim atë ka pasur kur ka qenë vogël, ka pasur një shifër rreth 150 euro, tani mund të shkojë tek 2000 euro. 2000 euro. 2000 euro, po. Herë 10 shqiptarë mesatar. I bën llogarit vet për të gjitha. Po besoj i kërkojnë shumë, i duan. I kërkojnë, po unë përgjithsisht nuk e kam shitur. Kam pasur dëshirë ta hap si një hapësirë botanike. Kemi pasur mbështetje edhe nga bashkia dhe nga disa organizata të huaja që
ta mbajmë, të kultivojmë, të rregullojmë infrastrukturën. Dhe një moment caktuar në mendojmë që ta hapim dhe si një pik turistik apo si një pik rekreative dhe për qytetarët që ta vizitojnë dhe... Një mundësi shumë e mirë. Po, dhe për Universitetin Bujqësor është një pik që mund të merret si studim apo si referencë për përshtatjen apo rritjen e këtyre bimëve në Shqipëri. Kam përshtypjen, Elvira ndjes kur dëgjon edhe Albin, sa mos që është djalë, ka për të vetë djemë të më pak janë të përfyllë. Mua më bëhet qefi shumë, se shumë herë kjo është e paragjykuar, bile edhe në misionet të ndryshme më kam pyetur, cila është klientela më e shpeshtë, është janë meshkuj apo janë femra ato që blejnë lule? Jo, nuk ka dallim për mua. Ka shumë edhe meshkuj që janë të apasionuar, që adhurojnë lulet dhe që kujdesen që të kenë një shtëpi të zbukuruar me lule, qoftë në ambientin e brendshëm ose ata që kanë hapësira pasaj vila dhe shtëpi me obore, gjithashtu kujdesen që të kenë një ambient shumë të bukur dhe të rregulluar dhe me lule të mbjella. Po kur kalon edhe për te pasionet, por edhe tek njohuritë e shumta që kam, do të shiko pastaj ajo komuniteti i vogël, se përderisa i futesh asaj të e adhuron atë që bën dhe e bën me shumë dëshirë. Është një gjë që e bën me pasion. Edhe unë duke u nisur në fillimet e mia, për shembull, nuk kisha këtë njohuri që kam për lulet tani, mbas 28 viteve që merrem me lulet. Kam mbaruar mësuesi që nuk ishte lidhje fare me lulet. Puna e deshi që të vazhdoja të filloja punë, meqense kam jetuar jashtë me lulet. Bëra seminaret dhe kurset e përshtatshme për të mësuar në mënyrën se si bëhen buqetat, kompozimet, flas për lulet e prera. Pastaj njëkohësisht merr edhe informacione dhe duke ardhur dhe klienti duke pyetur, duke dëgjuar nga ata që dinin që ishin të zotët e dyqanit. Edhe kështu fillon pastaj kërkon vetë, avash-avash, domethënë të lind ajo dëshira për të pasur sa më shumë informacion, edhe për vete, po edhe për nëse do jesh me klient pastaj, se kur të pyet klienti ndihesh keq nëse nuk di, ose ka plot raste që vinë klientë në dyqan që i kanë thënë tjetër për tjetër, kanë marrë informacion të gabuar nga një dyqan tjetër që mund t'ia ketë thënë një shitse që nuk ka eksperiencë për shkakun dhe nuk ka njohuri, edhe thjesht për ta përcjell ose për mos thënë që unë më mirë unë i them edhe shitseve të mia kur janë të reja në fillim dhe nuk din. Më mirë thuaj nuk e di, se sa ti japësh informacionin e gabuar, pse të prishet lulja, ose më merr në telefon dhe ta shpjegoj, domethënë, nëse është një informacion që ti nuk e di ose nuk e ke dëgjuar. Kështu që të lind ajo dëshira pastaj për të mësuar dhe hapet vetë oreksi për të mësuar dhe për të bërë gjëra të reja. Dhe e bën me shumë dëshirë dhe me shumë pasion. Kështu ndodh. Ashtu është, po, vjen gradualisht. Është momenti për të shkuar një hapësirë të shkurtër publicitare, dhe rikthehemi pas pak me tjetër bisedë.